nëse në ngelin namazë mangët, pra dhe vim dhe i falim në shpi, dhe pendohemi, a na pranohet? Jo, nuk pranohet. Namazi duhet falur në kohën e vet. Zoti thotë në Kur'an, inna salata kan al-mu'minin kitabe mawquta, namazi është bërë obligim për besimtarët në kohë fikse. Pra nuk mundesh ti që ti lësh disa namazë mangët gjatë ditës, të ndarkët ti falësh, ti plotësosh. Njeriu duhet pendohet tek Zoti sinqerisht dhe duhet t'i japi hakun namazit. Pra namazi është gjë më e rëndësishme që ka njeriu besimtar në jetën e tij dhe nuk mund të bëj të tilla marifete. Me Zotin nuk mund të bëjmë marifete. Mund të ndodhi ndonjëherë, po që ta bëjmë rregull, ta bëjmë traditë, absolutisht nuk lejohet.